shenjtori i ditës. Më 18 të këti muaj festojmë kujtimin e dëshmorve Petron nga Lampsako, Dionisi dhe Kristina Virgjeresha nga Athina, Pavli dhe Andrea nga Mesopotamia, Irakli, Pavlini dhe Venedimin nga Athina, të cilët u martirizuan në Athinë. Kujtimin e dëshmorve të Theodotit nga Gira e Zi së Vogël, kujtimin e dëshmorve Tekusa, Teze e Shën Theodotit bashkë me 7 murgesha të tjera, Aleksandra, Klaudia, Faini, Efrasia, Matronia, Julia, Theodotin nga Gira, kujtimin e dëshmorit Juliani, kujtimin e dëshmorës Anastasia nga Lefkadhi, kujtimin e atit ton Theodori Papa i Romës, i cili u martirizua aty në vitin 622-629, kujtimin e dëshmorve Davidi dhe Tarigjanin nga Iviria pra Gjorgjia në shekullin e 7, kujtimin e atit ton Stefani Par, Patrik i Konstantinopojës në vitet 886-893, vëlla i mbretit Leonid Itur i Konstantinopojës në vitin 893, dhe kujtimin e ushtërnarit Martinianin nga Arovindo, me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Kristina. Shën Kristina ishte shumë e thjeshtë, virgjëresh dhe shërbëtore e Perëndis. Ajo jetoi në vitet e sundimit të Severionit të rreth vitit 200 pas Krishtit. Lindi në një familje të pasur, por me shpirt të varfër, sepse adhuronin idhujt. Ja ati ishte general. Duke parë kështu bukurinë e së bijës, ndërtoi një kull tepër të lartë. E mbylli Kristinën me shumë shërbëtore që t'i shërbenin, dhe i dha shumë idhuj që të mos dilte e ta shihnin njerëzit. Por Krishti, si Perëndi i mirë dhe i urtë, e urtësoi në mënyrë të mrekullueshme. Shpirtin ja ndriçoi me hirin e shpirtit të rëshenjtë dhe e udhëhoqi drejt njohjes së Perëndis. Pasi u ndriçuan nga angjëlli i shenjtë, u mësua të respektonte e t'i falej Perëndis së vërtet. Filloi t'ia kushtonte kohën agjërimeve dhe lutjeve. Një ditë shkuan ta shihnin prindrit e saj dhe pasi than fjalët e para, e nxitën t'u falej idhujve të vjetër duke thënë: "Falju bi Perëndive të vjetra që të dhanë kaq bukuri." Por Kristina nuk donte t'i bindej, me gjithë lajkat dhe friksimet që i bën ata. Jati u zemrua dhe u largua të mendohej se çdo ndim do t'jepte që t'i ndryshonte mendjen. Por e ëma mbeti e hidhëruar sepse kishte frikë se i shoqi i ashpër e vriste të bijën dhe i tha: "Bije dashur, pse më hidhëron dhe më mundon kaq shumë?" Por shërbëtoria ju përgjigj: "Mos më këshilo nën të preferoj e rësiren nga drita. Perëndit tuaja janë demon, kurse Zoti im është krijues i qiellit dhe i tokës. Unë jam shërbëtore e Krishtit, emrin e të cilit kam, dhe për këtë nuk besoj në fjalët tuaja të rreme e të rrezikshme, e nuk u falë midhujve të padijshëm." Dhe i tha atit: "Mos më quaj bijën tënde, se jam vajzë e atit qiellor të cilin e besoj, sepse atë dua të çmuaj të lavdëroj." Urvani nuk e kuptoj se që tha e bia, por mendoj për Perëndit e tjera. Atëri shenjtoria thiri vajzat që i shërbenin dhe i tha tatit: "Më sill një rob të pastër e të re, të flijoj Perëndi së vërtet, ti flijoj Temjan." Dhe duke u lutur me lot thoshte: "Atë qëllor, ti e krijues i kësaj bote, që pranove të bëhesh njeri e të vuash kaq shumë për shpëtimin ton, të lutem, dëgjo lutjen time e mos më braktis. Ti e i mirë dhe mëshirues, falë mëkatet e mia, dhe eja ndihë mësim në kohën që do të më torturojnë, se do të pohoj besimin të këti. Mi e pra guxim të luftoj armiqtë të tanë që të lavdërohet emrit." Ndërsa thoshte këto fjalë, zbrite ëngjëlli i shenjtë dhe i tha: "Gëzohu nuse me emrin e vet Krisht, Kristine Pastër. Zoti e dëgjoj lutjen tënde, se do të dalësh përpara tre sundimtarve dhe nga ky guxim do të lavdërohet emri i Krishtit." Natën pra zbritin nga kalaja dhe me një kazmë theu të gjitha statujat e Perëndive, dhe copat e tyre që ishin prej jari,
u andau të varfërve dhe u kthye në kështjellë. Në mëngjes i ati unë gjithë që ti falej pra idhujve si gjithmonë, por i gjeti ata të thyer. I e gërsuar për këtë gjë, pyeti shërbëtorët se ç'ndodhi. Ata ju përgjigjen: "I theu vajza jote dhe i hodhin nga dritarja." Urdhëroi t'i prisni kokën shërbëtorëve dhe vajzën ta rrihnin derisa të lodheshin. Eoma ra në këmbët e vajzës duke thënë: "Të të vi keq për mua, bija ime. Mos më dëshpëro më shumë, se nuk kam fëmijë tjetër." Ndëro mendje e falju perëndive se baba ju do të të vras, dhe atëherë do të vdes dhe unë bashkë me ty. "Ti mos më quaj më vajzën tënde," i tha Kristina, "se unë kam atin qellor që më jep fuqi të shkel perëndit të cilve ju faleni e të vdes për dashurinë e tij." Kur dëgjoi ati, u e gërsua dhe urdhëroi ta varnin dhe t'i shqyenin mishrat. Ndërsa po e torturonin, ajo thoshte me fytyrë të gëzuar: "Të falenderoj o atë qellor, se më bëre të denjë të martirizojmë për dashurinë tënde." Sikur të mos mjaftonte kjo, në vazhdim, Iati urdhëroi të sillnin një rrotë hekuri, në të cilën lidhën shenjtoret. Poshtë rrotës ndezën zjarr ku hodhën vaj për ta torturuar më keq. Martiria ktheu syt nga qielli dhe zjarri u shpërnda e dogji lujtarët. Kur ngrys, Iati dërgoi 5 shërbëtor që lidhen dhe i hodhën në det. Ndërsa e hodhën të lidhur me një gur të madh, ëngjët e mbajtën pesull dhe guri u shkëput. Ajo i the gëzuar mbi dallgë duke thënë: "Të faleminderit perëndia im për këto mirësitë tua. Të lutem më bëj sonte një nder tjetër, që të më ruajnë e këtij deti për pagëzimin e të më falen mëkatet e mia." Në këtë moment erdhi një zën nga qielli që thoshte: "E pranova lutjen tënde." Dhe së bashku me zërin erdhi një re e ndritshme që kishte brenda vet Krishtin, të cilin e rrethonin mijëra ëngjëj. Kur Kristina pa Krishtin, ra në gjujnë dhe mbi dallgë. Por Zoti e zuri nga dora e ngriti dhe tha: "Kristin, unë jam Krishti që ndriçoj ata që më ftojnë për ndihmë, dhe erdha që të ndihmoj ty që më ftove." E zhyti në det duke thënë: "Të pagëzoj në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë." Pastaj e dorëzon në duart e kryeangjëllit Mikail duke thënë: "Çoje këtë lule jashtë detit në breg." Më pas Iati sa i vdiq. Pas disa ditësh u vendos një sundimtar tjetër që urdhëroi ta sillnin në gjyq. Duke parë pra bukurinë e saj, filloi me të mira e premtime, por shenjtoria ju përgjigj me guxim si ashtu Tatit. Sundimtari u zemrua kaq shumë sa urdhëroi që t'i qetni kokën e të zhveshur ta endin nëpër qytet. Pastaj e futën në burg. Ditën tjetër e sollën përsëri në burg dhe tirani thoshte: "Shko në tempull dhe t'i falesh perëndis Apollonit." Por shenjtoria tha: "Shkojmë t'i falemi perëndis qellor." Dhe urdhëroi që idhulli të dilte jashtë tempullit e të bëhej cop-cop. Mbreti nga frika ra në tokë e vdiq, ndërsa 3000 njerëz që ishin atje besuan te Krishti. Torturat ishin të shumta, por të shumta ishin edhe mrekullit që bëri shenjtoria. E hodhën përsëri në burg, atje vizituan shumë gra për ta ngushëlluar, por në vend të ngushëllimit ajo predikonte të besoni tek shpëtimtari Jezu Krisht. Kur i prenë gjuhën, ajo e mori atë dhe e mbajti në dorë duke parë si ishte gjua që ishte lutur Zotit dhe nuk donte ta braktiste. Tirani më pas urdhëroi dy ushtar ta vristin. Njëri i futi shpatën në zemër e tjetrit në brinj. Kështu e mbaroi rrugën e saj në tokë Shën Kristina. Një krishter që u ndodh aty dhe pa gjithë martirizimin edhe mrekullit, mori lipsanin e saj të shenjtë. Ndërtoi një kishë dhe e vuri brenda saj. Ishte pra ditë e njëjte, 24 korrik, kur shenjtoria fjeti më paqe.